الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتولى أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون صدق الله العظيم تداشر لذا Allahu Gjelle Shanuhu ve Gjelle Gjelaluhu me këto ajeti kerim që urdhënon Allahu Alem Bimaradi. Ne jetojmë disa minut në nënhije në fjalëve të Allahu Dhujelaluhu dhe në nënkulmin e medrese së Rasulullahit Alehi Salatu ve Selam. Duke i ju lutë Allahu të fuqiplot që minutët dhe sekundët dhe frimarjet të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment Allahu me Gjennetul Firdaus të nëj kompensohet. Po ashtu në lusim Allahum dhul gjelal që aj me mëshiran e vetë, neve si gjunahtjarë, pre azapit të gjehennemit të nashpëton, gjennetul firdausin nasib të nabën. Amin. Vlezën të dashur, Allahum dhul gjelal kryoj gjithësi, kur dashti aj me një urdhër të ti kun fejeku, u kry. Dhe kryoj shumë gjalesa dhe shumë kryesa të ndryshme. Pastaj krijoj në fund një krijes e cila jemi ne, krijoj njeriu. Pasi pat krijuar me laqet, edhe gjinët në fund njeriu. Mirë po e dini, kur i lajmëroj Allahu Gjellal me laqet, se do të krijoj në sipërfaqen e tokës një krijes, njeri, ata duke pa nga gjallesat tjera se vritëshin njëna tjetërën, thanë, o Zotë, s'ka nevoj, ne ty të madhërojmë, ne ty të spih të bëjmë, në dhësh. Por Allahu Dhul Gjelal tha, unë e di që ka zdi një ju, edhe kryoj njeri ju. Dhe kjo është historia e shumë her e përmendur, por njeri ju ja la një armik të përbetuar, dhe armiku i njeri ju i përbetuar, dhe që nuk mund asë një her me to me u pajtu, nga se ka gjasa njeriu e ka dhe një armikës, ta këfirua njeri, muslimani, sidomos muslimani, nuk gudzon ta bëj armik, ta bëj hasëm. Po ja që ndodhë në njëherë, po në shumë raste, ndodhë që kanë qenë armik, pastaj kanë pajtu, jënë bo miq. Në shumë raste kanë qenë miq, dashamir, mande jënë idhnu, jënë bo armik, zotin arruj. Dhe më thonë, mirë po, një armik të përbetuar që me to asniherë nuk ka të drejt me u pajtuar dhe me u miqasuar, aj është shejton. Nga sa aj është armik i përbetuar me vetë dëshmine Allahu Dhul Gjelal. Allahu Dhul Gjelal thët, elem ahed i lejkum ja beni Adem, a nuk ju kam të regu juve o beni Adem. Pse nuk thot Allahu Dhul Gjelal o njërës, ose o musliman, o mu'min? Ju e dini se Allahu Dhul Gjelal njërzit i thirë, ja e juhen nas, o njërës, ja e juhel insan, o njëri, ja e juhel ledhina amenu, o besimtar, ja beni Adem, o bita Ademi. Pse jonë gjithë të thirje, si cila e ka kuptimin e vetë? Dhe nga urtësia Allahu Dhul Gjelal,
Dhe nga dituria absolute e ti është që ja gjen momentin e duhur. Në këtë rast nuk thot o njeri, po thot ja beni Adem, o bite Adem, a nuk ju kam të regu, a nuk ja u kam të rehek vërejtjen se të mos e ndëgjoni shejton. E pse ja beni Adem, se bash shejtoni babën e juje kanë zirë prej gjenet, ja keni harua. Ademin, a.s., ku shenzori nga gjeneti, shejtoni, me vezvesen e ti. Ajo është historia në vete, që shumë herë kemi përmend, por e kemi takun të fjale Allahu dhul gjelal, ja beni Adem, o bite Ademit, mos haroni, ju jini bite Ademit, Ademi ke në gjenet, e pastaj çka e gjeti që doli nga gjeneti, ku shenzori, shkas ishte shejtoni, shkas ishte shejtoni. Por shejtoni nuk e mori për krahu Hazreti Ademin të nxjerrë nga xheneti. As me pendrek nuk e nxorr. Me çka e nxorri? Me vezvese, me çitje, me mbashtrim, sa ai është mashtrues. Andaj, nuk është në rregull shumë me shajt shejtoni. Me fajsu shejtoni. Shejtoni nuk të merr me zonë. Por ai ka ato mjetet e veta, i ka mjeshtritë e veta perfide me të cilën e mbashtron. Po cilin e mbashtron? Atë i cili është i dobët dhe ja konde, se nuk është faj kreti shejtonit. Për shembull, o vëllezër të dashur, një njeri i pastër, i veshur mirë, me katllok të mirë, me këpucë të mira, duke shku rrugës, del një njeri i thot, e, në çkët kanalin, apo në çkët shaktin, ka diçka të shenjtë këtu të shtrenjtë. A më dush me himrend. Edhe ki e shikon, qka ka? He, qka ka? Pa i me pas di qka e kish marrë vest, ta kish lonë ti. Subhanallah, pak i menë qërbon, me hiti këtu mrenda, bohesh pasunik i maf. A më veç hin shef, hi provo. Edhe ki, me i mbashtruar, me që të tesha, që ashtu i pas, të rasej, në shakt hin. Hina gjë mrenda, kontrolob, marimanga, qka s'ka adje, kërmi, zotin arruj. Shak, bërlo. Kërkohën dhe, kërkohën dhe, s'ka. I mbashtru, m'del. Kur del, da pa disje shejtoni. Edhe shkone paracet në polici, edhe pa ditën, edhe dalën gjyq. Edhe i thot gjyqi, ti zotri, qka është ankesa jute? Ki mund në qojtë hinë shakt. Në kanal, njën. Po mirë, si të murë, me të shtini, zhakshtut, me fuqi, me forcë. Ha? Jo, jo, nuk më shtyni, po më tha hin, këtu ka diçka, edhe unë hina. E ki qka të bëjë gjukaci? Qka ti thot e tashkëti? A ti që e kam bashkëru, thot ti heshë o shpitonde? Këti thot, thot polizve merë në këtë që një mbardovëtë. Që një gjëtit smuntit, se ki veç i smunt është. Edhe ka ardhë bajgi buri dhe pa ditë shejtonin. E pa ditë atë njeriun i cili veç e kam mashtru. E për qka të bori, më mashtrojt, e? Po tja, subhanallah. Kështu e ka shembulin njeriu i pastër, me iman, me dignitet, me burni, me islam. Edhe tani thot, më mashtroj valla shejtoni. Jo, nuk ja vlen, shumë të ankohemi nda shejtonit, po duhet t'i bëj balë shejtonit me mënyrat dhe me format, me metodat, me të cilat Allahu dhul gjelal na ka armatos. Ne jemi shumë të armatosur fort kundra shejtonit. Por, kur ti armatimin tonë që posedon e len nga rash, edhe shejtonit sulmon, ajo shket tjetërse. Pra vlezër të dashë. Allahu dhul gjelal thët, ja beni Adem, o njerës, o bit Adem. Ju kam tregu, ju kam tërhek vërejtjen, mos e ndëgjoni shejtonit. Innehu lekum aduvu mubin. Nga se ai është armiki përbetuar. Shejtoni ndaj njeriut ka një armiqësi të hatashme. Ai vetë mundohet si ta mbashtron. Dhe kur Allahu dhul gjelal, jo rastisht o vëllezër të dashur, shejtonin e ka përmend në Kur'an 99 herë. Subhanallah, pse që ka, çka ja ka vle? Për neve me na tregu 99 vende ka përmend shejtonin me tre forma, në tre emna. 70 herë ka përmend shejtan. 18 herë ka përmend në shumës shejati, shumë shejtan. 11 herë ka përmend me emnin Iblis.
Nga saj kryesori, armiku i Hazret i Ademit, e ka pas emnin Iblis. E pastaj pse ka marr emnin Shejtan, i dëbua, i larguar nga mëshira Allahu Gjellal, fakhruj fa innaka rajim. Se i thëmine, e udhu billahi, mine Shejtan ar rajim. Që ajo është Iblis. Shejtan pra i dëbuar dhe i mallkuar nga Allahu Gjellal. Mirë po Allahu Gjellal, jo rastisht, 99 herë e ka përmend në Kur'an. 19 herë pra e ka përmend me emnin Iblis, original ai që është Iblisi, 19 herë. Ndërsa 19 herë në Kur'an është përmend fjala isti'adhe, me kërku ndihëm mbrojtje nga Allahu Dhul Gjelal prej shejtanit, prej Iblisit. 19 herë është përmend Iblisi, 19 herë është përmend të kërkuarit mbrojtje. Me lip mbrojtje për Allahu Gjellal, me thonë, e udhu billahi min e shejtan rëgji. Me kërku mbrojtje, se ajo është perfit, ajo është shumë hilegji, ajo është hajdut, ajo mundohet që si të të vjedhe, ato që ka duhet, që e ka qëllimin final, me të vjedhe, ajo mundohet të vjedhe kohën, ajo mundohet të vjedhe dignitetin, ajo mundohet të vjedhe njërzin, a i mundohet të vje dhe mirësin, a i mundohet të vje dhe namazin, a i mundohet të vje dhe zeqatin, të vje me mjeshtrit e veta të vje. Po si të vje namazin, sa të hish namaz, hajt, dul pi namazin, me trup të rinjëm, ja më mendja, shkoj shejton, ja kujtoj, vet aji ja kujtoj diçka, të nxjerrje, shkoj është vje dhja, e jep zeqatin të vje, e di si të vje, a i e lavdrua, ke tregu sa ke dhonë zeqat, fal namaz në atë të regon sa ka fal, e kështu pra, a është hajdut vjedhës. Pra ndë Allahu Gjellar në të regvërejtjen, shejtani është prej gjinëve, mirë po një specifike ka, që Allahu Gjellar thët, hua i rakum wa kabilu hu min hajthu la të raunehu, ato ju shofin juve, a ju nuk e shifni. Kjo është problem, është një armik që të shef, dhe a është një armik që ecën në për trupin e njeriut si kur gjaku, si kur mikrobi, si hinë në trupin e njeriut, që ashtu hinë edhe aj, kur gjenë vend të lirë. Pra, jonë format e shejtanit për mbashtrimin e muslimanit, disa prej tyre i përmendim dhe zërë të dashë. Disa prej tyre. Për shembël, Allahu Gjellar thot, inë shejtane, ja idukum ul fakra, wa ja amurukum bil fahsha. Wallahu ja idukum magfiratën vë fadla. Shejtani ju frigon juve nga varfria, nga fukaralëku, edhe arrin suksesin e vetë, e fiton luftën, e sit e mbashtron njeriun, e frigon nga fukaralëku, shtërngo dorën se si t'japish zeqat, si t'japish sadaka, si t'ndimojsh fukaran, si da, ti bosh fukarat, herë, shtërngo dorën. Pra bilbukhli me kopraci, wal fahsha dhe me të këqia, me pun të këqia, me fjalë të këqia, me ndytësia, me të shame, me të përgojume, me të shikume në haram, me të ndëgjume haram. Kërejt këto janë metodat e shejtanit si me shqetsu shpirtin e muslimanit. Dhe nga këto mbashtrimet e shejtanit vjen shqetsimi, subhanallah. Pra, tha sallallahu alaihi wasallam, an-nadharu sahmun min sihami iblis. Të shiquarit haramin, konkret të themi, të rritë ton të dashë, të shiquarit në haram, është një plumb i shejtoni. Shejtoni ka gjujt edhe të ka sulmum, edhe të ka godit keq. Pra ndaj tha, sallallahu alaihi wasallam, el ula leke, tha e par, i par i shikim në haram, në femnën e huj, në gruan e huj, në vajzën e huj, haram, shikimi i par, befasisht, të them kështu, spontanisht, karshi, u falë. E dyta ta dishtë se u shkrujt edhe plumbi shejtonit ka godit. Pastaj tha sallallahu alaihi wasallam, kusho a njeri që imbron syjt e vetë nga harami, imbron syjt e vetë nga harami, Allahu Dhul Gjelal ja mbush ati zemrën me knaqësi, me lumëturi, derisa ndin knaqësi kur erun synin, jo kur elshon synin, kur elshon batarin, kur elshon dritat e gjata. Kemi thonë që rrugës duhet me hec me dritat shkurta, nuk banë milshut gata, se dritat e gata, shikimi i gat
është një plumb prej plumbave të shejtanit. Na ka tërhek vërejtjen, sallallahu alaihi wasallam. Na ka tërhek ur vërejtjen. Jo rastisht ka thonë, ndeja e një mashkulli me një femën të huaj, ndeja vetëm ata dytë, shejtani është i treti. E ka gjetë momentin, prandaj duhet me jambyll dyrët shejtanit, me jambyll dritaret mirë, milshu edhe roletat, me shtrëngu mirë, sa i hinë, depërton. E si kjallon është dherën qelë, hiqë mos ki derë, sa i ka hinë në trupin tëndë, në shpirtin tëndë, në psihikën tëndë. Po si mbjellë dhe dera, duke mbjellë sitë, si mbjellë dera shejtanit, duke mbjellë veshët nga harami, ja ke mbjellë derën, nuk e lejonë. Po si mbjellë dera që mos shkosh deri të harami shëmtuar, deri të amoraliteti, që ti mos të rish me një femën të huaj, vetëm ti edhe aj se i treti on shejtani. E shejtani kur është në mesin e juaj, aj dihet çka bën. Pra, këto janë preventivat, disa, në këtë kontest që thamë, se aj ka mudus. Pra, është të huif, të frigon, prej fukara lëkut, ta zbukuron të keqen, po në syt depërton, shejtani depërton në syt e njeriut, o vëllezër të dashur, depërton në syt e njeriut. Edhe, thonë konkret, fol truq, bashorten e ka më të mirë të shpia, më të mirë e ka bashorten, se sa me qato që a i shkon në haram. Edhe njërëzit kanë thonë, shumë rastet, shumë herë thonë, abe ka gruën super të mirë, të ndershme, të bukur, ama, he, qka ti bësh, e di qka ti bësh? Se aja ka qelë dritarën shejtanit, pas të ja ka qelë derën dhe e ka marë shejtani dhe ja zbukuron të keqen. Zejjen e lehum u shejtanu ama lehum, shejtani ja zbukuron ati, ja zbukuron të keqen. Ja bon i duket, ti kure shef me sytë tu normal, që s'ka dëpërtu shejtani, pëthë së takë firullah. Mirë po pyta, ati duket, subhanallah, mis i duket, mabe gërdi. Astaghfirullah. Pra, ja zbukuron të keqe. Një mënyrë tjetër e ka shejtani, ja undron emnat gjërave. Edhe dal nga dal i mëson edhe njerëzit si t'ja undron emnat. A ndrohet emni një gjësendit? Po be ndrohet emni. Si ndrohet emni? Ha? Kamatës i thojnë fajde, fitim. Pa është kamat, haram. Ja, kjo është fitim. Rishfetit, shumë keq ja kanë ndru, shumë ekstrem. Rishfetit ja kanë ndru hedije. Hedije është diçka tjetër. Hedije është kretë që tërsenë rishfetit është. A diçka është hedije? Dikush ta ka kry një pun. Ta ka kry e fise bilila. Ta ka kry vetë. Edhe ti nga dashnia, nga mirësia, ja jep një dhurat. Kjo është hedije. Ose për diçka, ja jep dhurat. Amo jo me kusht. Ajo që jepet me kusht është rishfet. Por rishfetit ndahet në dy. Ndajt një rishfet i domësdoshëm, i pa qëtërsushëm, dhe rishfet haram fund e krije, që ka thonë sallallahu alaihi wasallam, arrashi u elmurteshi finar, aj që jep dhe aj që merë në gjehnem, aj që jep rishfet dhe aj që merë rishfet, tu ditjo në gjehnem. A mundet njoni që kojnë gjehnem, njoni të kurta liset, me rishfetin, mundet, si e ka pa qëtërsushme, e ka aj që jep, aj mundet shpëton, aj që merë kur një hep, të mere rishfete dhe shpëtoj, jo. Po si e qepë, ne nuk jemi duke e letësu. Vëlezër të dashur, jetojmë me një ambient shumë të qoroditur. Jetojmë me një sistem shumë të gërditur. Njeriu, fukaraja, e qënë të sëmurin në spital, s'ka vend. Doktor s'ka, termin s'ka. Kur të shofre që ti në basativin, drejt, transit, hin, ja gjenë krevetit. E, kishtë e thua, e mba një mend kër ishte marka, me marka ishte. Kishtë thonë njoni ati kishin qajt dert, halë. Së në hien doktor zë. Kishtë thonë, e një breti që ishko markën? Aj, ku shonë shtë e markë? Aj, kishtë kalzu për markën e kishtë këtu se dë njoni e ka emnin markë. Pra, me markë, o vlezër, me euro, me dolar, me pare, ja han hakun të dërkuj. Në vend ajtë punsohet, punsohet ki. Në vend ajtë, në hien spital, zonë e vend, shkon ki, ja ze vendin. Pra aj që e bën për tja zonë vendin dikuj, aj e ka rishfet haram. E, nuk u bën halal, pa aj që i ka të pa që të rësushme, bën i stikfar, amon ja rabbi, ti e pa e, o zot ti e din, se baba ose nona mbet në koridor. Ska vend, mere qënë shpi. E qka mi bo nonës shkret? Qka mi bo vuajtjes dhimbjeve,
Thot njoni, po, ka një krevet, ama ka edhe muhabet. Ka një krevet, ama ka edhe një send për krevet. Me dhande, estagfirullah. Amun ja Rabbi, mos ma ze për të mua dhe Zot, e kam prej zorit, tamam u kri dije, mos tush, mos qitë qalam mandi. Une, jo, ti ke bo haram, ajo është haram. Po, amun ja Rabbi, ma falë, dhe mos kalzo. Dhe kur jep i shvet, mos kalzo. Kur e jep, mos kalzo, mos u lavdro. Se ajo është haram, është gjuna, ti e kalzon, bon edhe një gjuna tjetër, ju këtë din. Pra, ndrimi, e kemi fjallë ndrimi i emrave të gjosendeve. Rezilëkut, rezilëk, deshje, sidomos e gjinis femrore, e quajnë art, bukuri, katastrof, ja kanë ndru dhe emnin? Alkoholit, i cili është haram me argumente, me kurane, me hadithet, që është e keqe, nona e të këqijave, alkoholi, ujtrimave. Po ta mom, zotin, si të pish, alkoholi le bosh trim budalën. Po dhe trim mo, apo ku ka ma trim, se në përmes të alkoholit, njëri e ka vrav dhaun e vetë. Në përmes të alkoholit, njëri ka bo zina me njëri në vetë. Po trim dhe, subhanallah, pra vlezër të dashun, jënë mënyrat dhe format e iblisit të shejtanit, se si ta mbashtron njëri unë. Muslimani sidomos, ai ka pun me muslimanin, ai nuk ka pun me ato që ka me muslimanin, nuk e lera hata, e din ju, se disa i ndalen pre gjamije, i ka ndalen, jo bora hata, do nuk shkojnë gjamije, thot ne kemi zemrën e mirë, kështu i ka thonë shejtani, ti thuj, unë e kam zemrën e mirë, edhe ai thot, unë e kam zemrën e mirë, nuk shkojnë vla, në shkojnë ato që kanë gjunahe, ai nuk vinë gjamije, ai qitri ka ardhë gjamije, po nuk bëhet rahat shejtani, nuk bëhet rahat. Sa ma shpejt të nxjerë për gjamije dhe të dalë të dere gjamis, a e pa e në televizi, ka da beti janë televizi, ke janë gjami. Ma pash zotin, kur dash për gjamije, bon istikfar, lutja Allahu dhu gjelal, të pranon namazin, e të falë gjunahet, e të të bon merhamet, të dalë për gjamije, ka lutje, ke kujdes, mos dil për gjamije me kom të gjathë, po dil me të majtën, kur të hinsh me të gjathën, thuj, gufrane ka jarab, o zot më falë, e tu bo dhikër, tu bo dua, tu bo istikfar, dilet për gjamije, nuk dilet për gjamije me lajme, me thashe thejme, po, a qatë pune ka, edhe ato që së nëndalë të hinë në gjami, pas të në gjami nuk e le rahat, edhe shumë njerës kanë problem në namaz, të gjithë kemi ka pak problem, amo disa në namaz kanë shumë problem, pse, se ju ka ikë shejtoni, e ka pas shok, e ka pas shok që shejtoni, u ka udhëzu, e tani nuk e le rahat në namaz, kjo ka boba kje dhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njoni është anku, ka thonë, ja Resulullah, me të hime në namaz, shqetsohen, kam problem, kam siklet, tha sallallahu alaihi wasallam, ajo shejtani, Hanzeb e ka emnin, aj e në kastruun për namaz me të bon vezvese. Pra ndaj tha sallallahu alaihi wasallam, drejtoni safët, plotsoni dhe afroni ndaj njën i qetrit, afroni supet e krahët me njën i qetrin dhe këmbët me njën i qetrit, mos i lini vend shejtani. Njoni tha, ja Resulullah, pa i do hi ndërkom, tha, ja, ajo është mendje mathe, nuk pranon të hi ndërkom, a i do në gje vend të shpras në përsaf, shëtite si kur kinji në përven. Subhanallah, metodat në i ka të rëgu pe i gamberi salatës, me këtë dëshmohet se shejtoni edhe namaz nuk të le raha. Pra, a ishtë mënyra e ti, e në që duhet me bo, duhet me umbrojt, me cilat që në mënyrat dhe metodat e mbrojtjes. Nga se të folet, o vlezër të dashur, për armiqësinë e shejtanit, dhe për atë sa është perfit, sa është hajdut, sa është i fliqt, Allahu dhul gjelal, jo rastisht pra thame ka përmend në Kur'an 99 herë, kjo është temë shumë e gjërë, me ditë të tëra, po ne duhet të kështu, të rrumblaksojmë me tre pika kryesore. E para, kush është shejtani? Pra shejtani është e prej gjinve, është ai cili e nxorri Hazreti Ademin nga gjeneti dhe është ai që nuk bëhet rahat me neve deri në momentin e vdekës. Deri në vdekje. A dinte se shejtani nuk të le edhe në momentin e vdekës rahat, edhe vin aty në formën e babës ose të nonës, fizionominë e nonës ose të babës, edhe thot, ai, shejtani, sikur nona ti po të fol, sikur baba që kanë kalu në botën tjetër, thot, biri im, ose bia ime, ke kujdes, mos gabosh të vdesh si musliman, se gabim kishko. Une gabova vdicha musliman, nuk u pranova adjen, kom bet në gjehnem, e po si, qka me bo, duhet me vdekja si jehudja, si krishterja, si pafeje, si musliman hiqë zban. Subhanallah, në momentin e vdekes, prandaj preferuat me i thonë shahadetin,
preferohet me ja kujtu shahadetin. Ku e kemi fjallën o vdhezër të dashur, sa aj nuk të lejon, nuk të le rahat, deri sa ta ke shpirtin me vetë, deri sa tjes e shpirtin në trup, aj nuk të le rahat. Subhanallah, gjithmon të merë mrapa, gjithmon të jep vezvese, gjithmon ka e keqja. Si të mbrohemi o Zot nga ki iblis, nga ki armiki përbetuar? E para vlezër të dashur, me përdor fjallën e udhu billahi minë shëjtanin rajim shumë herë. E dyta, me qëndru gjithmon me abdes. Me abdes, bone parim, bone regull të ndin, prish abdes, merë me një herë. Bone zakone, disa letë ka me të ardhë mande, a disa letë ka me të ardhë, gjdo herë u prish abdesi, mundësisht me një herë merë abdes. Ama nuk është kohë namazit, ka vakt namazit. O vla, merë abdes, që ti jesh me abdes, që ti jesh i mbrojtur nga shejtani. Es silahu, el vudu'u, silahu el mu'min. Tha sallallahu alaihi wasallam, abdesi është arma e muslimanit kundra shejtani. Bëjë shprehi këto, nuk o problem. E dyta, leximi i Kur'anit. E sidomos suratul Bekare në shtëpijat tonë, e sidomos suratul Bekare në atë shtëpi që lexohet suratul Bekare në një variant dhe surat Ali Imran, është mbrojtje nga shejtani. Ajo shtëpi është e mbrojtur nga shejtani, nga iblis. Kur të hish në shtëpi të thush bismillah, të wakeltu ala Allah, la haule wa la kuwete illa billah, dhe mos hin në shtëpi pa selam familjes e piselam, po s'ka askush, thuj esselamu aleikum, në shpitonde, e pselam, anis që s'është kërkush, i e pselam, se ka me laqë në shpi, a nëse nuk hin me bismillah, nuk hin me abdes, nuk hin me kom të gjatë, shejtoni vin mrapa, shejtoni banon në shtëpi tona, zotin arrujt o vlezër të dashur, në të shtëpi që nuk e pet selam, që nuk lexohet Kur'an, që nuk përmendet Allahu, ati muzik, non stop muzik, subhanallah, që janë? Qaj është e sofra e shejtanit, qaj është e ambienti i shejtanit, e pas taj, pas muzikës, pas fotografive, pas websajteve të fliqura, kur të shosh problem psihik, e normal, shejtanit qatë pune ka, a i depërton në trupin e njeriut, ashtu si qërkullon gjaku, që shtu tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E sidomos, leximi i disurëve të shkurta, kul e'udhu bi rabbil falak, dhe kul e u dhu birab bin nas. Shqyqon, kur të bim të flen, e kemi kry me ka krejt, jemi bo gati të flen, është mirë, normal me abdes, e ke falë salat i vitrin ose dyre qatë namaz, nëse ke falë salat i vitrin maheret, dyre qatë namaz para gjumit me abdes. Edhe nëse i din elhamdulillahi rabbil alemin, elif lam mim, amen e rasulin, ajetul kursi, kul audhu bi rabbil falak, kul audhu bi rabbin nas, dhe i thejmë të spint, i thejmë si kur pas namazin, të spint me i numru, me i hek, subhanallah, elhamdulillah, Allahu Ekber, me la ilaha illallah vahdehu, derin fund, edhe me i fri duarët, me i fri duarët tua, me i fri dhe me i raftyres, edhe sa të kesh mundësi trupit, kjo është e pancir, kjo është e mbrojtje, prej shejton. Bëri që to për çdo natë dhe ri rahat. Mo, me muzikë në vesh, pa abdes, pa jaci, në për websajtet të fliqura, e pastaj problem, normal. A, dera hapër, kram kraja kemi qelë derën shejtonit. Subhanallë. Dhe ajetul kursin, sidomos, ajetul kursin. Abdullah ibn Abbasit ju ka të regu një shejton. Shejtonin do njëherë ju ka të regu njerëzive. E kanë pa shejtonin, zotin arrujt. E kanë po, edhe pse thotë Allahu Gjellar në Kur'an, a ju shef juve, ju nuk e shif një rëndon, por ndo një herë ka rast që dikuj është tregu shejtoni, shumë raste, nuk premton kohat i përmendim, shumë raste ka që shejtoni ju është tregu njerëzive. Edhe, Abdullah ibn Abasi e ka taku shejtonin, edhe i ka thonë, pse more njerëzit frigen për juve, se shejtoni është gjinë, për gjinëve, e ka taku, ka thonë, pse njerëzit frigen për juve, ka thonë, o, ne frikemi ma shumë pre atine, se ato na bëjnë dom neve, si mund t'i bësh dom shejtonit? Kurane me abdes, nuk e kemi fjallën këtë, t'i bësh dom kështu fizikisht, me shkel ku i hudhin t'lana,
Me hudh ujtë nëzajhat dikundi, të të lalet, ku i hudhim ato mbeturina, ato janë ushqimi shejtanve. Enët pambulu, janë ushqimi shejtanve. Ushqimi pambulu, është ushqimi shejtanve. Prandaj duhet me imbulu enët. Ati ku i hudhim ato mbeturinat, nuk ban me shkel, nuk ban me hudh ujtë nëzeft, se i përvlanë dhe të sulmojnë. E, bëhet problem, të sulmon shejtani. Pra, ti duhet të mbash, të kesh mbrojtje dhe mos shkaktojsh fesat me ton duke i bën zullum në atë formë. A, duke u mbrojt, nuk ka problem. Pra, tha, shejtani, tha, Abdullah ibn Abbas, ne ma shumë frigohemi për juve, nga se ju e keni një armë të fort, a ne se kemi ato. Tha, cilë është ajo? Tha, Ajetul Kursi, Ajetul Kursi, doa e tespive, mos i thëjmë, ne nuk i thëjmë Allahu la. Se shumë njerëz tonë i thonë Allahu lan, a e din Allahu lan? Ja, nuk ban Allahu lan. Allahu lan nuk e ka emnin ato ajet, e ka emnin Ajetul Kursi, ose në fjalorin ton duaja e tespive të cilën e lexojmë para tespive. Ama Allahu lan, si të ndalesh që tu, a di shka e të thonë ti? Ska Allah. Po qashtu e të thonë ti? Allah ska. He, me kaq nuk ban. Nëse donë të thush, atër thuj, Allahu la ilaha illa hua. A kështu ban? A e din Allahu la ilaha illa hua? Ose a e din Ajetul Kursin? A më nëse ndalesh, a e din Allahu la an? Është një gabim të rashani. Ato që e kanë bo prej pa dijes, Allahu ja u falë. A më ne nuk budzojmë, më të bëjmë. Pra, arma e fort ndaj iblisit është Ajetul Kursin. Iblisi, o vëllezër të dashur, gjithmon e don të keqen për muslimani. Edhe kur bandeni të keqe, a i mundohet hala ma shumë të ashti, hala ma shumë të bëhe keqë. Subhanallah. Pra, iblisi ku e ka stacionin e fundit? Ne edhim, stacionin fundit është deri sa të të qonë në kufër, zotin arru. Deri sa të të qonë në kufër. Me se shkon njëri në kufër? Me të pi me alkohol, me mos faljet namazit, me hangit haramit, me shikim në haram. E pas të e thot, ej, po së është gjokje që ka ka lidhe, be me të pa, me së bokur një zend, me ndetje me haram, me të ndëgjuar muzik, edhe këto e në ato dyret të cilat i hapen shejtanit. Mirë po, shejtani, kur bën dikush mirë, mundohet të ndalje. Edhe mundohet bere të mos e bëj shumë punën e cila është ma e mirë. E kemi një rast, shumë interesant. Abdullah ibni Umi Mektum ka qenë muezini pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse pejgamberi ka pas dy muezin, njëri ka qenë Hazreti Bilali, a qitri ka qenë Abdullah ibni Umi Mektum. A i ka qenë i verbët. Nuk ka pa me sytë e balit, po me të zemrës ka pa shumë fort. Para me ndonë, i verbët duke qenë, ka shku në gjami vetë. Me shtage ka gjithë gjamin, ka shku në gjami. Një ditë është rëzu, duke shku në gjami, ka rëshqit, ka ra. Oshtë ngrit, oshtë vra, bukur, bejgi është vra, ka ndi dhimbje, edhe ka vazhdo rrugë. Kur del pre gjamia, i pasu i ka që? Kur del pre gjamia, dikush i thot, a bën të të shoqëroj, thot, deri të shpia? Bja, thot, s'ka nevoj. A thot, të të shoqëroj, bëjmë muhabet. Kush jeti? Tha, i, sa mjef mund, tha, mejrë, tha, hajtë. Shkoj të shpia. Nesrët, kur del sabahin të falje, për sëria e ka prit të dera. A dole, jo selam s'ka është, e doni si ka donë selam. A dole, thët po. Të të shëqëroj, thët, deri të gjamija? Jo, thët, s'ka nevoj nëse nuk më të regon kush je. Abe, s'ka nevoj, thët, të të regoj, hajde të të shkojmë mëzbashku. Jo, thët, të regom kush je, unë nuk të shof, për zoni nuk të njof. E thët, po të regoj? Tha, unë njom një pre shejtan. Si tha ti, vish me mumë shëqëron për në gjami, pse tha, anjani tha, duhet me shëqëru. Amo pse tha, tregom, shejtoni e pengon njërin për në gjami, a ti tha, ndihmon mu, tha, e di pse të ndihmon, e di pse të maj, tha, mos rëzohesh edhe njëherë. Se dje kur i rëzu nga dhindja që këpërjetu, Allahu ti ka falë kryt gjunahet. E me bo më urzu edhe njëherë, Allahu ti jep shumë sevap, që mos t'jap e sevap, hetë të të mbaj për kraj. Subhanallah, a është perfit pra. A ta merë mendja kështu o vlezër të dashu? Kujt i shkon mendja? Subhanallah, iblisi është shumë perfit. Pra mundohet, kur është puna e keqe në pytje, mundohet të qëtin të bësh më të keqe. Kur është në pytje e mira, mundohet të të ndalje mëse bësh më të mirën. Ha, është një fukara, lipën dikush, ti
A mundot të ndalë, ja, me e ke vendos. E ke vendos. I ki 10 dinar, i ki 50 dinar, i ki 100 dinar. A di shka thot, e pja qatë 10 qenë mërë, hikan dit, 50 duhen. Sa i sënë ndalë, a njonin e ndalë i krejt, a i ka përcejt, habet tha se s'kam. A i kishte, a mos ka, atë e ndalë i me ka krejt. Mirë po njonin, sa në ndalë i krejt, bre pak tja pakoje se vapin. Subhanallah. Pra vlezër të dashur, Allahu dhu gjelal, në Kurani Kerim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij shumë qartë dhe bukur na ka shpjeguar lidhje me raportin ton me shejtanin. Shejtan, çdo njeri e ka nga një shejtan. Shejtani nuk e lën as kontraha. Çdo njoni, tha njoni ja Rasulullah. Kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka një njeri përveç se e merr mbrapa një shejtan. Edhe ato shejtanët nuk janë të njëjtë, o vëllezë. Shejtani shkon si mbas njeriu, a iblisi, a i madhi, direktori, drejtori i tyre. Ha? I cakton e, njonit që është i pashkollum, i thot njonit që është pashkoll, thot heste i me to meresh veshti, ja bon qare. Njonit di shomosht nuk e qonat pashkoll, sa e mundë e qon një e zgjedhë. Si to është njeri me fakultet, edhe shejtoni me fakultet. O, në atë kursin e iblisit dhe. Si to është njeri u magister, edhe shejtoni mrapa magister. Doktor, doktor. I dishëm, i dishëm. I padishëm, i padishëm. Normal, me të vërtet e merë mrapa. Andaj, i thanë, ja Rasulallah, a edhe ty? A edhe ty tu ka vu mrapa shejtoni? Tha, po, walakin kad eslem. Tha, aj është dërzu. Shejtoni pejgamberit është dërzu. Disa njërës e kanë komentu, u ka bom eslem, kanë thonë, shejtoni pejgamberit u ka bom muslimon. Shejtoni nuk bëhet muslimon. Nga se ne i kemi dajt kahmot i gjinë. Ka gjinë musliman, dhe ka gjinë jo musliman. Shejtanët janë nga gjinët jo musliman dhe janë ata të cilët nuk mund të bëhen musliman. Shejtani nuk mund të bëhet musliman. Pra, kad eslem është dërzu. Shejtani pejgamberit është dërzu. Edhe shejtani Hazreti Omerit është dërzu. Subhanallah. Edhe shejtani Hazreti Omerit edhe ajo është dërzu. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Omer, ti kur e merr rrugën, shejtani duke ardhur kënde, kur qef ti, hikë. Subhanallah. Pra ik shejtani prej disa njerëzve, di pse? Se s'oni bën ball. A disa i kalon rahat, hesni, këshilni punën. Disa gjumonet gjumon, gjami, një javë shejtani rahat. Disa vesh para mazan, një mot shejtani rahat. Mirë po, me disa e ka problem. Edhe në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit, edhe e ka problem shejtani dhe mundohet gjithmonë ta fiton luftën. Mirë po me gjitha to, kur ka thonë shejtani, o Zot, e po më leje, unë e tja uzo rrugën atyre, rrugën tënde, ti kthej në të majtë, në të gjatë, ti qoj në gabim, Allahu dhu gjelal ka thonë, vazhdo, por ti dhe të kesh punë me njerëzit e dobë, nërsa njerëzit e mirë, që kanë imon të fort, nuk dhe ti mundish. Nuk ka mundësi shejtani me e mund njeriu i cili ngrihet në krah të gjatë me fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah e'udhu billahi minash shejtanir rajim, merr abdes, fal sabahun, edhe vazhdon me dhikr, vazhdon me lexim të Kuranit, me dhikr, me të përmendur Allahun, nga se shejtani kur e ndin emrin e Allahut hikën. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerësa ndihet ezani, shejtoni ikën deri mos e ndijë ezanin, se kur e ndin ezanin e dëmton, ezani e mundon, ezani e mundon shejtonin, dhikri të përmendurit të Allahut e mundon shejtonin, leximi i Kuranit e mundon shejtonin. Shte, a dum ta mundojmë ne, a dum ta lëm ajt na mundon neve? Pra nëse i bëjmë ne këtë punë, atëherë kemi mundu edhe kemi largu. Andaj Allahu xhelal thot, "Elladhi yuwaswisu fi sudurin nas, el-khannas." Khanase, diçka është mshefe. Ikën. Kur bëhet dhikr Allahun, ikën. Kur thirret ezani, ikën. Kur thuaj udhu billahi minash shejtanir racim, ikën. Ai mundohet mshefet ku gjen vend aty ku nuk përmendet Allahu, ku nuk lexohet Kur'an, ku nuk miret abdes, aty gjen vendet shejtani dhe i jep vezvese njerëzive, edhe i është i frigën, njonit jashtë i frigën e fukarallëkit, aty jashtë i frigën e vdekjes, a ke pati ka do njerëz për fat keq, ka do njerëz thotë kam problem. Krejt më duket se po des. Pyetja, a mon hoq çka të bëj? Krejt më thot mendja se po des. Estagfirullah. Po një ditë na krejt do des. Jo, jo, nuk po dukem se për çdo ditë sot do vdes. Kjo është vezvesje shejtanit. Thuaj a'udhu billahi minash shejtanir rajim. E ti gjatë të duk se do vdes, po pa vdiqje jo.
Po sot po më duket se do des. Hajde e bëjmë kështu, njoni cuj këmë thëmë. Hajde e bëjmë kështu. Njeri nakësham, deri në mbrëmje. Sa që nuk vdes, atëherë ta dish se edhe nesër ka me thonë, po ti thuj, o shejton, po nuk vdeqa gje. Edhe gje më thëshe dë vdeqa, më nuk vdeqa. Edhe par gje balë më, a u dhë bilahimi në shejton e rajin. Pra shejtoni këto puni ka. Qështje e shejtoni të shumë serios dhe lezër të dashur. Pra elhamdulillah, që Allahu dhul gjelar në e ka dhuru këtë Kur'an, ta ledzojmë, të mbrohemi prej tina, në ka urdhnu pejgamberit marim abdes, të ri me abdes, ti mësojmë fëmijë të rinë me abdes, ti mësojmë fëmijë të thojnë bismillah kur të hinë në shtëpi, të mos ulen në sofër pa bismillah, të mos dalim prej shtëpie, të mos dalim prej shtëpie pa gusëll e pa abdes, e sidomos pa gusëll, Zoti na ruajt, pra duhet patur kujdes që të mos ja çelim derën iblisit, por t'ja mbyllim shtrenjtë edhe fort, sidomos në këtë muaj, nga se kemi gjetë lidhët, Shejtonin këtë muaj është lidhët, po me gjithë që është lidhët, aj vesvesën e bën, aj të vetën e bën, ju esë visu, aj bën vesvese, fisu duri nasë në gjoksat e njërzive, e sidomos ato që janë ma të dobet. O vlezër të dashë, mikrobi ku dhe përton ma kolaj? Në trupin e pastër, që e ka veshmbathjen e pastër, ambientin e pastër, shpinë e pastër, ushqimin e pastër, mikrobet nuk kanë mundësi. Mikrobet kërkojnë vend të fliqur, të ndytur, ati paraqiten mikrobet. Qashtu edhe shejtoni, në ambientin e pastër nuk ka shumë punë, nuk ka shumë shanca, nuk ka gjasa të depërton. Pra lusim Allahun dhul gjelal edhe njëherë, o Zot, pasi që ti na ke mësuar në Kur'an, të lutemi për mbrojtjen e ti, na mbro o Zot nga vezveset e shejtonit. Neve dhe familjet tona dhe fëmijët tanë ruaj prej shejtonit, ruaj prej armikut numër 1 i cili është pra shejtoni. Lusim Allahun dhul gjelal rinin tonë në Islam ta udhëzon. Fleshve tonë të jep jetë të lumtur dhe shëndet të plotë. Të varfurit tonë Allahu t'i pasuron, të sëmurit tonë t'i shëron, të burgosurit tonë t'i liron, të vdekurit tonë t'i mëshiron. Mbar muslimonve në ruzullin toksor Allahu t'ju ndihmon, nga azapi i xhehenemit të na shpëton në xhennetul firdaus.